Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, të nderuar shikues, do të rilihemi sërish me protestën që po zhvillojnë studentët e universiteteve publike prej 2 ditësh tashmë pranë Ministrisë së Arsimit. Ata janë të shumë, sikurse e keni parë, nuk do të ndalen derisa të plotësojnë kushtet e tyre. Sërish do të kemi një lidhje telefonike këtë radhë me kolegun ton Erion Skëndaj. Erion, përshëndetje. Përshëndetje Senata. Ndodhem në pjesën në portën e pasme të Ministrisë së Arsimit. Aty ka prezencë policisë, ka edhe prezencë të studentëve. Normalisht studentët shtrihen në një gjatësi të madhe të rrugës që përshkon pikërisht para Ministrisë së Arsimit. Situata paraqitet e qetë edhe se her pas here nga studentë caktuar apo persona që ndodhen brenda në turm, nuk mund të themi janë studentë, flaken drejt godinës, vezë apo letra higjienike. Edhe pse me megafon përfaqësues të këshillave studentore që marrin pjesë në protestë që organizojnë dhe menaxhojnë të protestë u bë thirrje që të mos qellohet godina me akti mjet apo mënyrë sepse është rënë dakord që këshilla studentore që protesta do të jetë paqësore, do të jetë vetëm për kërkesa ekonomike dhe nuk duhet që të bien në provokim apo të provokohen dhe të kalojë dhe të marrë tjera për masa dhe tjera forma protesta e tyre sot. Ata kanë shprehur edhe kanë kërkuar përmes megafonit që të qëndrojnë këtu deri në orën 4 që është mbarimi i orës zyrtare të ministrisë dhe të kërkojnë që të negociojnë vetëm me një kusht, fillimisht të hiqet vendimi i qeverisë, të anullohet BKM-ja e qeverisë të majit të 2018 dhe vetëm atëherë ata do të ulen në bisedime për pikat e tjera, sepse vëmendje që këshillat studentore kanë paraqitur një peticion me 4 pika ku i kërkojnë qeverisë veç të tjera, pra veç heqjes të tarifës për kredit, të ulet të përgjithmohet tarifa vjetore e shkollës, po kështu të ketë një përfaqësi në bordin e universiteteve nga vetë studentët, por edhe të shtohet edhe një përfaqësues nga stafet akademike, që shumica në bord të mos jetë e qeverisë, por të jetë e studentëve plus pedagogë. Pasi aktualisht sipas studentëve, vendimarrja brenda bordeve të universiteteve merret nga qeveria, që sipas tyre ka 4 persona në vendimarrje nga 3 që janë stafet akademike. Aktualisht protesta është e qetë, por protestuesit, pra vetë studentët, thonë se nuk do të rrihen dhe se nëse nuk do të ketë një reagim të shpejtë, pra ata paraqiten dhe kanë dhënë një ultimatum të qeverisë, mund të kalohet në grevurie. Po, ndërkohë nuk ka patur asnjë kontakt me përfaqësues të Ministrisë së Arsimit Erion edhe një herë? Deri më tani, nga bisedat dhe kontaktet që unë kam me këshilla studentore, nuk ka asnjë lidhje me Ministrinë të Arsimit dhe protestuesve. Po. E tash edhe më herët, ata kërkojnë që nëse do të ketë kontakt, nëse do të ketë bisedime, nëse do të ketë negociata, ai do të bëhet vetëm në kushtet kur ministria, qeveria do ta anullojë VKM-n 228 mos gabohen, diçka e tillë, një VKM e marrë sipas tyre në mungesë totale të informacionit, pra është marrë nga qeveria dhe ata nuk e kanë ditur deri pak ditë më parë kur janë përballur me vendimarrjen që është së gjë tjetër vetë detyrim për të paguar para për kredite për provimet përpambetura. Ato studentët kanë dhënë ultimatum deri në orën 16 të ditës së sotme, Erion. Mëtej ç'do të ndodhi? Çfarë kanë thënë? Ata kanë lajmëruar që do të ketë përshtatësim të protestës. Që do të thotë? Dhe kanë bërë me dia dhe me megafon. Mund të kalohet në një formë të grevësurisë. Madje një prej përfaqësuesve të këshillit studentor që mori megafonin dhe bëri me dije këtë, tha që një përfaqësi e studentëve me shumë gjatë do të ketë dhe do të kryejë në grevuria. Po. Edhe kjo do të ndodhi pasi të skadojë afati sot në orën 16 apo në ditët në vijim? Ka pak paqërtësi në të çështje sepse gjithmonë mbeten në kushte deklaratash, pasi këshillat studentore duhet të mblidhen pas protestës edhe të bien në unison se çfarë rrugë do të marrë protesta e tyre nesër pas nesër në ditët në vijim. Pra sot ata i mbeten vetëm deklaratave që bëhen her pas here, duke përfaqësues të ndryshëm të këshillave studentore të ndryshëm, sepse bëjmë dije që këtu ka disa universitete që marrin pjesë në këtë protestë, dhe se herë kanë edhe qëndrime ndoshta edhe dyzuese ose të fundeta, pasi nuk ka një unifikim, nuk ka një udhëheqje mirëfilli.
Pra që është protest një gjithje studentëve dhe ata e kanë lajmëruar që nuk duan të na bashkohen përfaqësues politikës apo qeve të ndryshme që operojnë në fushën e të drejtave të rinisë. Pra ata thonë që ne mberet, ja në këto momente është i kërkojnë zonjës Nikola që të dalë në bulevard përmes një mini poezie që e lexojnë me pastere dhe e artikulojnë me megafon. Pra, ajo që mbetet për të parë se çfarë vendimari do të ketë mbas orës 16 plot studentët. Dhe që kjo vendimari të jetë më unifikuar, ata thanë se do të mblidhen, pra gjithë këshillat studentor të gjithë universiteteve që janë të përfshira në këtë protest, madje bashkë me universitetet e rrethet publike, dhe do dalin me një vendimari të unifikuar se si do të jetë protesta nesër. Pra, deri tani nuk kumseni dot nëse keni një agjendë të qartë të studentëve, por deri në orën 16 është e sigurt edhe pse trotuari para ministrisë është boshatisur gjithë, pra ka qenë më lirshëm. Deri në orën 16 ato janë vendosur të qëndrojnë aty para Ministrisë së Arsimit. Të qëndrojnë aty, po. Po. Mirë, Erion, unë të falenderoj për gjitha këto informacione që përcollen në studio. Shkojmë sërish drejt për së drejti me pamjet e protestës që zhvillohet përpara Ministrisë së Arsimit. Në fakt, studentët janë paksuar disi, por gjithsesi janë të vendosur të qëndrojnë para Ministrisë së Arsimit deri në orën 16 që ato kanë dhënë ultimatumin, ndërkohë ndryshe do të përshkallëzohet mëtej kjo protest, do të shkojë deri në demonstrata apo edhe grevurie. Megjithatë nuk është e qartë se si do të vijojë mëtej. Nga ana tjetër, në Durrës ka përfunduar protesta, e kemi parë pak më parë nëpërmjet pamjeve që ka transmetuar drejt për së drejti kolegja jonë që ndodhet atje, Klodiana Haxhiaj. Nuk kanë qenë të shumtë në fakt studentët në këtë protest që është zhvilluar pranë universitetit në qytetin e Durrësit, sepse pjesa tjetër i është bashkuar, duke qenë se distanca është afërt me Tiranën. Pjesa tjetër e studentëve durrësak janë bashkuar protestuesve pranë Ministrisë së Arsimit. Nga ana tjetër edhe në Korçë ka përfunduar protesta e studentëve, atje ishin të shumtë në numër, kishin bllokuar rrugën, duke krijuar kështu kaos në trafik. Ndërkohë që në Elbasan vijon akoma protesta, do të kemi një lidhje në këto momente me Fatmir Popën për të mësuar si paraqitet situata atje. Përshëndetje Fatmir edhe një herë. Përshëndetje. Edhe një pjesë e madhe e studentëve të Universitetit Aleksandër Xhuvani në Elbasan janë bashkuar sot protestës dhe që nga paraditja vazhdojnë ende që të jenë në protestë. Pjesa më e madhe e studentëve të fakultetit të këtij universiteti që në mëngjes kanë filluar protestën për të dytën ditë radhësi dhe kanë paralajmëruar që nesër do t'i bashkohen kolegëve të tyre në kryeqytet. Fillimisht studentët kanë protestuar para hyrjes kryesore të Universitetit Aleksandër Xhuvani dhe pas kanë vijuar në drejtim të fakultetit të shkencave mjekësore teknike të universitetit duke bllokuar përkohësisht edhe rrugën që e lidh me qendrën spitalore të këtij qyteti, por pa krijuar incidente. Ndërkaq më pas protesta ka vazhduar për në fakultetin ekonomik të Universitetit Aleksandër Xhuvani dhe marshimi ka vijuar për në bulevardin kryesor të qytetit dhe me protestuesit është bashkuar dhe deputeti i Partisë Demokratike zoti Luciano Boçi. Ndërkaq që studentët të cilët kanë folur gjatë kësaj proteste kanë përsëritur edhe një herë të gjitha kërkesat e bëra publike edhe më herët dhe janë shprehur se nuk kanë për të tërhequr nga protesta për të plotësuar kërkesat e tyre. Xhepat e shtetit mbushen me qindarkat e studentëve dhe tarifa është kafshate që s'ka përdihet kanë deklaruar studentët cilët mbanin sot edhe parrulla gjatë marshimit të tyre në këtë protestë. Ndërkaq që në fakultetin ekonomik me protestuesit janë bashkuar edhe disa studentë me aftësi ndryshe, të cilët janë pjesë e fakulteteve të Universitetit Aleksandër Xhuvani, të cilët gjithashtu kanë folur para protestuesve dhe kanë kërkuar solidaritet edhe nga studentët të cilët nuk janë bashkuar ende kësaj proteste. Po, Fatmir, unë të falenderoj për gjitha këto informacione që përcollen në studio, ndërkohë që shkojmë drejt për së drejti
Me pamjet tona tek protesta që zhvillohet para Ministrisë së Arsimit, ndjekim pa komente për pak çaste se çfarë thonë studentët. Studentët të protestojnë para Ministrisë së Arsimit të qëndrojnë aty të paktën deri në orën 16 kur është dhënë ultimatumi ndaj Ministrisë së Arsimit. Aty ndodhet gazetarja jon Doriana Bezat, e cila do të na përcjellë dhe ajo disa informacione. Doriana, edhe një herë të përshëndes. Përshëndetje Senada, unë vijoj që prej orëve të mëngjesit kur nisi protesta të jem pranë studentëve, të cilët duhet thënë se kanë bërë një protestë qytetare përveç disa muslim incidenteteve të vogla të shkëlqja e vezëve apo elitrave higjienike në drejtim të godinës së Ministrisë së Arsimit, që e konsiderojnë normale si çdo protestë, ndërkohë që të tillë ka cilësuar edhe policia e Tiranës. Duhet thënë se protesta e studentëve në ndryshim nga çdo lloj proteste tjetër ka një numër shumë të pakët të punonjësve të policisë, të cilët po monitorojnë këtë kubim. Megjithëse është masiv, mund të them se në pranë godinës të Ministrisë së Arsimit janë diku te 50 punonjës policie, ata të rendit, të cilët janë angazhuar. Nuk shikojmë as forca të ndërhyrje të shpejtë apo efektiv shqiponja e zakonshme në protesta të niveleve të tilla. Pra është një prani e reduktuar e punonjësve të policisë, ata qëndrojnë në dy hyrjet e përparme të Ministrisë së Arsimit, ndërkohë që disa fugona me punonjës policie po ashtu të rendit qëndrojnë në gatishmëri në anën e pasme të Ministrisë, nëse do të ketë ndonjë aktivizim, po them, të dhunshëm të studentëve. Ndërkohë që nuk kemi dhe prani të punonjësve të policisë private, të cilët merren vetëm me ruajtjen e objektit, por nuk kanë akses për të ndërhyrë në ndonjë tentativë të studentëve. Po ashtu policia e Tiranës ka hartuar një plan masas për të normalizuar qarkullimin, pasi bllokimi i kësaj ndrije shumë të rëndësishme për qytetin e Tiranës, si është rruga e Durrësit, ka qenë ndarkesë të rrugëve të tjera, sidomos tek zona e Zogës së Zi, po ashtu edhe në qendër të qytetit është një fluks më i shtuar i mjeteve, prandaj është angazhim i punonjësve të policisë rrugore, të cilët janë me një prezencë të shtuar në këto hyrje, për të normalizuar qarkullimin rrugor. Sipas informacioneve që kam nga policia e Tiranës, siç ndodhi dhe ditën e djeshme, ishte një protestë e ngjashme me atë që ndodhi sot. Në komisariat u shoqëruan 7 studentëve të cilët hodhën sende të forta dhe vezë në drejtim të ministrisë. Ata ju është marrë vetëm një deklarim dhe e njëjta gjë pritet që të ndodhë edhe në ditën e sotme. Identifikohen studentët të cilët kryejnë këto veprime që quhen arbitrare dhe më pas lihen të lirë. Protesta duhet ta theksoj që është e gjallë, ka shumë studentë që merren me organizimin e saj, bëjnë ovacione në forë, bëjnë artrofitje, lexojnë pankartat e tyre. Është
një protestë që megjithëse minutat dhe orët po shtohen, vion të jetë masive, është një largim janë 200 ose 300 studentë që janë larguar pasi turma është reduktuar disi, nuk është më përmata piste në mëngjes, por vion të jetë ende e konsiderueshme si protestë. Po, ende i gjallë si protestë. Po, Doriana, unë falenderoj për gjitha informacionet që përcolle. Falenderit juve. Është dita e dytë e protestës, të nderuar shikues, të protestës studentëve të universiteteve publike, të cilët janë vendosur të protestojnë për vendosjen e tarifave për provimet e mbartura kundër kësaj tarife, pasi u bashkuan të gjithë studentët, e keni ndjekur që prej mëngjesit sotëm nga të gjithë fakultetet e Tiranës dhe marshuan në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Ata kanë bërritur tek godina e Ministrisë Arsimit, tek rruga Durrësit, në fakt ishin të shumt në numër, ku gjithashtu është protestuar edhe në vendet të tjera të Shqipërisë. Në Shkodër, në fakt, u tha se nuk do të zhvillohej protesta, edhe nëpërmjet lidhjes që kemi patur me Senat Nikëshiqin pak më parë, nuk ishte zhvilluar si protest, por më vonë, rreth mesditës, duket se para rektoratit është zhvilluar protesta e studentëve të qytetit të Shkodrës. Do të lidhem gjithsesi sërish me kolegun Senat Nikëshiqi për të mësuar të tjera detaje. Senat, përshëndetje. Po, përshëndetje sërish të bashku. Tashmë teksa ishte parashikuar fillimisht në orët e mëngjesit që protesta e studentëve të Universitetit të Shkodrës zhvilloi rreth orës 9 gjithë tek fakulteti i shkencave shoqërore. Fillimisht nuk u bë kjo protestë dhe u raportua nga studentët dhe organizatorët se të gjithë do të mblidhen nesër në protestën e madhe në ora 9 para rektoratit, por në fakt vetëm para pak minutash rreth 200 studentë, mund ta them, janë mbledhur përpara rektoratit të Universitetit Luiz Burakuqi dhe kanë protestuar ashtu si edhe në qytete të tjera të Shqipërisë, duke qenë kundër tarifave të Ministrisë së Arsimit, dhe tërheqjen nga ky vendim. Studentët po protestojnë tashmë edhe në Shkodër, por natyrisht që nesër pritet që të jetë një numër shumë më i madh i tyre. Ata që janë prezent këtu janë të vendosur për të mos u tërhequr nga kërkesat e tyre, ndërkohë që i kanë bërë thirrje gjithë studentëve tjerë të Universitetit të Shkodrës që i bashkohen kësaj proteste në mënyrë që të jetë sa më masive, po ashtu këta studentë në mënyrë të pjesshme kanë bojkotuar gjatë ditës së sotme procesin mësimor. Një pjesë më e madhe janë nga fakulteti i drejtësisë në Universitetin e Shkodrës, por ka edhe në fakultete të tjera ku disa prej studentëve nuk kanë bërë mësim, ndërsa po ashtu nesër do të ketë edhe një bojkot më të madh. Po ashtu i kanë bërë thirrje edhe pedagogëve të universitetit që si bashkohen kësaj proteste këtu në Shkodër dhe të jenë në mbrojtje të studentëve të Universitetit të Shkodrës. Ndërkohë që vajza cila ka vënë dorëheqjen nga Këshilli Studentor me disa brati studente e drejtësisë mes një video të shpërndarë nga vetë studentët, ka treguar se është një intimiduar nga drejtuesit e universitetit dhe po ashtu është kelur integriteti i saj dhe i studentëve të tjerë, dhe edhe ka vendosur që të dorëhiqet nga Këshilli Studentor duke treguar dhe arsye dhe argumentet e saj. Ndërkohë që protesta vazhdon në momentin e Shkodër dhe nesër pritet që të jetë edhe më e madhe. E qartë. Senat, unë falenderoj për gjitha informacionet që përcollen në studio, ndërkohë që sipas panoramës, Ministria e Arsimit dhe Sportit dhe Ministrja Lindita Nikolla ka thirrur sot në një mbledhje urgjente drejtuesit e fakulteteve të kryeqytetit. Kjo mbledhje në fakt ka ardhur pas protestave të shumta që po zhvillojnë studentët, të cilët kërkojnë anullimin e VKM-s për tarifimin e krediteve për provimet e vjeshtës, ndërkohë që sipas informacioneve mësohet se në agjendën e këtij takimi është diskutimi për plotësimin e kësaj kërkese nga studentët. Më herët Këshillat Studentor janë shprehur se kjo është një kërkesë e panegociueshme nga ana e tyre. Në fakt e keni ndjekur edhe ju dhe nuk tërhiqen deri në anullimin e VKM-s. Do të ndjekim në këtë momente disa prej prononcimeve të studentëve. Edhe në momentin që këtë të kenë drejtën legjitime me përsërit,
sikur ti je studenti më ekselent në botë, ti tanë aprovimet ndoshta s'ke drejt me dhënë për një herë, po ke drejt me arrit një rezultat edhe më të lartë, që je momentalisht. Edhe të pagush, na kena drejtën romake që mund të ketë 12 kredite, të pagush 84.000 lekë për një provim, fluks të shkollore, që është detyrueshme, kjo është absurde, kjo është po pranueshme për studentë. Që me doli herë dhe mu tërhek nesër nuk... Ishte deklarata njëri prej studentëve të qytetit të Shkodrës, që sikurse e tha edhe kolegu i Senat Nikshi, studentët e Shkodrës kanë dalë në protestë në orën 12, ndërkohë që ishte anuluar pak më parë, ishte thënë se do të dilnin ditën e nesërme në orën 9 para rektoratit, por që vendosën të dilnin në orën 12 dhe janë të vendosur të shkojnë deri në fund kësaj proteste, duke kërkuar pra atë çfarë kërkojnë të gjithë studentët, të anullimin e VKM-s për tarifimin e krediteve për provimet e mbartura. Këto janë pamjet që vinë nga protesta tashmë disi e reduktuar, megjithatë vazhdon të jetë e gjallë kjo protestë që zhvillohet para Ministrisë Arsimit. Ndërkohë që ka patur një reagim edhe nga Presidenti i Republikës, zoti Ilir Meta, i cili po ndjek me vëmendje protestat e studentëve të universiteteve në disa qytete të vendit, duke vlerësuar situatën e krijuar. Presidenti Meta u bën thirrje autoriteteve dhe institucioneve përgjegjëse të dëshmojnë ndjeshmërinë dhe përgjegjësinë e duhur në adresimin e çështjeve që shqetësojnë studentët, në përputhje me kuadrin ligjor dhe të frymës së dialogut për një zgjidhje sa më të shpejtë dhe të drejtë në interesin më të mirë publik. Duhen bërë më shumë përpjekje për një arsim dhe edukim sa më cilësor, që garanton shanse të barabarta për të gjithë pavarësisht mundësive të tyre financiare. Rinia është aseti ynë më i çmuar kombëtar, ndaj dhe kujdesi ndaj shqetësimeve dhe aspiratave të tyre duhet jetë prioritet i të gjithëve, sidomos i institucioneve. Është ky reagimi që ka patur presidenti i vendit zoti Ilir Meta, i cili po i ndjek pra me vëmendje protestat e studentëve të universiteteve në disa qytete të vendit. Një protestë vërtet paqësore, kjo në fakt duhet theksuar. Kanë qenë të shumë studentët sot të cilët kanë marshuar drejt Ministrisë së Arsimit. Ato vazhdojnë të protestojnë para Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve kundër rritjes së tarifave për provimet e mbartura, për kushtet në universitete, po ashtu edhe për kushtet në konvikte. Ata kanë hedhur vezë ditën e sotme drejt Ministrisë, po ashtu dhe letra higjienike. Ndërkohë që pak më parë ka reaguar edhe Presidenti i Republikës zoti Ilir Meta, i cili po ndjek me vëmendje protestat e studentëve të universiteteve në disa qytete të vendit. Duke vlerësuar situatën e krijuar, Presidenti Meta u bën thirrje autoriteteve dhe institucioneve përgjegjëse të dëshmojnë ndjeshmërinë dhe përgjegjësinë e duhur në adresimin e çështjeve që shqetësojnë studentët, në përputhje me kuadrin ligjor dhe të frymës së dialogut për një zgjidhje sa më të shpejtë dhe të drejtë në interesin më të mirë publik. Duhen bërë më shumë përpjekje për një arsim dhe edukim sa më cilësor që garanton shanse të barabarta për të gjithë, pavarësisht mundësive të tyre financiare. Rinia është aseti ynë më i çmuar kombëtar, ndaj dhe kujdesi ndaj shqetësimeve dhe aspiratave të tyre duhet jetë prioritet i të gjithëve, sidomos i institucioneve, përfundon reagimin e tij presidenti i vendit Ilir Meta.